لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. صوت ابن قيم نواجدين: واستكمال القوة العلمية إنما يكون بمعرفة فاطره وبارئه. Si plotësohet fuqia e dijes duke e njoft fillimisht thot krijuesin e tina dhe atë i cili e ka nxjerrë në dunjë. Dija më e lartë është dija ndaj Allahu te bareke ve teala. Këtë dije gras me dijen për Allahun xhallahu ala janë kurrë hiç. Kjo është dija më e lartë. Me mësue se kush është Allahu te bareke ve teala. Kjo e para, thot Ibn Qayimi. Wa ma'rifati asma'ihi wa sifatihi. E dyta, pa tjetër e kime mësue qëfar emra dhe sifate ka Allahu Gjellu Ala. Qëfar emra dhe sifate ka Allahu te bareke wa te ala. Wa ma'rifati tariqin leti të wassilu i lej. Dhe pa tjetër e kime mësu rrugën e cila të qënë drejtë Allahu Gjellu Ala. Pa e ditë rrugën cila të qënë drejtë Allahu Gjellu Ala, ajo dhije nuk vlenë. Pa marë parasi se sa e ki zhvillue një anë të dhijes, nëse nuk e ditë rrugën e cila të qënë drejtë Allahu Gjellu Ala, te kriju si jatë, nuk vlen ajo dije. Wa ma'rifatu afatiha, dhe me dit defektet e kësaj rruge. Për defekte ka për qëllim këtë vështirësi, se nuk ecet lehtë kjo rrugë. Nuk ecet lehtë kjo rrugë, se me paskon e lehtë kishin marr kret këtë njerëzit këtë rrugë. Mirpo Allahu xhallahu ala ka thënë: "Wa inna akthara an-nasi la fasiqun." Shumica e njerëzve janë të dalt prej rrugës. Shumica e njerëzve janë të dalt prej rrugës, edhe kjo ajet gjithashtu duhet më ngrit njerit besim ambicën. Si se shumica e njerëzve s'kan ambicie, po kjo s'duhet me të mashtruhet ti. Shumica e njerëzve nuk kanë ambicie, po nuk duhet kjo me të mashtruhet. Pastaj ka thënë: "Wa ma'rifatu nafsihi", dhe me njoft vetveten tonë. Çish me njoft vetveten tonë? Se sa i dopt i je. "Wa khuliqal insanu da'ifan", njeriu është krijuar i dopt. Njeriu shumë i dopt, edhe pse ka një herë mendon se është shumë i fortë. Njeriu mendon se është shumë i fortë. Allah pejgamberi sa sa më ka thonë: "Ecja më e urrir tek Allahu xhallahu ala është me ecje me fodullok." Kur ti ec me xhiksin përpara. Pejgamberi sa më ka thonë: "Kjo ecja më e urrir tek Allahu xhallahu ala." Pse? Se ai e din sa i dopti dhe ti bëhesh krijuar për Allahu te bareke ve teala se para njerëzve. "El-kibru bataru al-haqqi wa ghamtu an-nas." Ka thënë sallallahu alajhi wasallam në definicionin dhe për kufizimin e kibrit, mendjemasisë, ka thënë: "Bataru al-haqqi." Refuzimi të vërtetës. Dhe e dyta, ghamtu an-nas, mi nënçmu njerëzit. Mi nënçmu njerëzit. Ai cili nënçmon njerëzit se një vetveten. Me basin jot mi këshin njerëzit me nënçmu me ti nuk e një vetveten. Nuk e një vetveten sa i e i dopt. A dhe ka thoni Ibn Qayimi, zemra e prish ti këshin njerëzit me ata qka është vetë. Nëse ki sinin e prish, këtë prish dalin. Ama njeri që e ka sinin kristal nuk i këshin njerëzit me mendjemasi. Pse? Ata rob ti rob. Wa kullun yatihi yawm al-qiyamati farda, ka than Allahu xhallahu ala, e gjithë njerëzit kanë me dal për Allahut rob. Ti s'ke me dal me diçka më të madhe. Po pejgambert kanë me dal rob. E ku më të tjerë? Duhesh me njoh patjetër vetveten. Wa ma'rifati uyubiha, dhe më dit mangësitë vetvetes. Më dit mangësitë vetvetes. Fëbi hadhihi al-ma'arif al-khamsati yahsulu kamal quwwatihi al-'ilmiyya, thot me këto pes gjana arrihet fuqia e dijes. E para, me njoft krijuesin. E dyta, me njoft emrat dhe sifatat. E treta, me njoft rrugën drejt Allahu xhallahu ala, ku ka thënë Allahu te bareke ve teala: "Ihdina as-sirata al-mustaqim", udhëzon rrugën e drejtë. 17 herë në ditë farzë lexojna kët ajet, apo as-sirata alladhina an'amta alayhim, rrugën atyre dhe zëtë i ki bekue. E katërta, me njo vetë vetën. Ska ma ketë se njeri ju mësë me njo vetë vetën. A dhe ka thonë disa prej se lefit, kush se njef vetë vetën, se njef as Allahun te bareke, u e te ala, dhe mi adit vetë vetës dopsit.